Epapritur, ria eremzie osmonit, endryshon bjemrin. Ria eremzies, endryshon bjemrin. E njihnit si gëzime krasnici, por tani ajo kudo është gëzime homzaj. Pra, gëzimja, ria e remzie osmonit, ka morë mbiemrin e të shoqit homzaj. Gëzimja nuk është edhe aq aktive në rjetet sociale, në krahasim me të tjerat të cilat nuk ndalen se publikuari. Gëzimja poston rroll e për mall, a mos sa herë që kanë zerë diska në Instagram, me njëherë kap vëmendje maksimale. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.